Kujdes me mandarinat, nëse hani shumë, mund të përfundoni te mjeku. Prej muajit nëntor, nis një periudhë disa mujore në të cilën konsumohen mandarinat, por çka i bën shëndetit tuaj ngrënia e tyre? Mandarinat shpesh ngatrohen me portokajt edhe pse janë frute të ndryshme. Të dyja në fakt njihen si frute me shumë pak kalori dhe përmbajnë të njëjtat vlera ushqyese, por mandarinat janë më të ëmbla dhe më të vogla se portokajt. Po ashtu, ky frut ka një lëvore më të qirushme dhe është më i vogël në madhësi. Në gjuhën angleze ato njihen edhe si tangerina. Tangerina për shkak se e morën emrin nga vendi prej të cilit importoheshin, Tangeri Marokos. Mandarinat kanë po ashtu shumë ujë në brendësi të tyre, 85%, përmbajnë më së shumti karbohidrate dhe gati as pak yndyrën. Për dallim nga portokajt që kanë shumë vitamin C, mandarinat kanë vitamin A. Përfitimet shëndetësore nga të dy frutat në këtë mënyrë janë shumë të mëdha. Megjithatë, shumë studime bëjnë thirrje për kujdes për shkak të efekteve anësore që mund të prodhojnë. Nëse hani portokaj apo mandarina me shumicë, mund të keni dhimbje të mëdha barku që mund të çojnë deri në diare. Po ashtu, tepria mund të çojë në shtim të peshës, vjellje, maramendje, fryrje barku dhe thartir stomaku, kokdhimbje dhe pagjumësi.